Dëgjues të dashur, përshëndetje. Po ritakohemi në emisionin Nektari i Librit. Sot kemi zgjedhur librin e titulluar Jetoj i Lumtur, me autor Ibrahim El Feki, i cili vjen si botim i shtëpisë botuese Sira. Libri vjen në fakt si një përmbledhje të gjithë librave të autorit dhe në këtë libër flitet mbi tema si personaliteti, mendimi dhe të menduarit, orientimi në jetë, vendosja objektivave e tjerë. Le të ndalemi dhe të hedhim librit një shikim më në brëndësi. Libri fillon me temën Njihe veten tënde. Gjatë ditës ka shumë veprime të cilat ne i bëjmë pa u menduar fare. Ne nuk i numërojmë hapat që bëjmë gjatë rrugës. As nuk mendojmë nëse duhet të hedhim një herë këmbën e djathtë, pastaj të majtën. Edhe kur përtypemi, ne nuk mendojmë nëse duhet të ngrem në ofullën e pastaj ta ulim prapë. Fryma jon e cila del për të kthyer sërish tek ne, duke mbartur ajër të pastër me vete, është një proces që na ndodh kur jemi në gjumë, ashtu edhe kur jemi zgjuar. Këto veprime edhe shumë të tjera kryhen brenda nesh duke mos e ndjerni. Dhe përgjegjësia për zbatimin në mënyrë automatike të këtyre veprimtarive është nën vetdia. Ndërsa ajo që quhet vetdije është përgjegjëse për ato që ne i kuptojmë dhe i bëjmë llogari në jetën tonë. Ajo përfaqëson skicën kryesore të jetës sonë. Kjo skicë e cila përmban një pjesë të vogël të jetës në tërësi. Mendja jo njerëzore duket sikur i ngjason atij ylli, të cilin e shikojmë në qiell, dhe nga ai nuk arrim të perceptojmë asgjë tjetër përveç atyre rrezeve që mbërrin tek ne, por që në të vërtetë ai është shumë më i madh se sa imagjinojmë. Nën vetdia merr formën e saj përgjatë jetës sonë, nëpërmjet kulturës që fitojmë, vetdijes dhe përvojave nëpër të cilat ne kalojmë. Dhe kjo mendje është përgjegjëse për shumë sjellje tona të cilat i veprojmë pa qëllim. Madje, ajo është përgjegjëse edhe për ato veprime të cilat ne i kuptojmë se janë të gabuara, por që shumë herë i përsërisim për forcë zakoni në mënyrë të pavetdijshme. Nën vetdia, me reformë bazuar mbi atë se si informohesh dhe përvojat akumuluara të cilat ne i fitojmë në jetën tonë. Nën vetdia është përgjegjëse për mënyrën e sjelljeve tona dhe për personalitetin tonë. Prandaj le të fillojmë të njihemi me disa nga llojet e personaliteteve, që të kuptojmë se cilit prej tyre i përkasim. Personaliteti jo korrekt. Ky lloj personaliteti nuk vënohet thjesht në takimet që nuk janë të rëndësishme, por çështja tek ai ka përcen edhe tek ato takime që janë nga më të rëndësishmet. Ky lloj personaliteti vënohet gjithmonë për në punë dhe në mëngjesin e çdo dite gjen 1000 justifikime për vonesën e tij. Herë duke fajsuar gjumin, herë tjetër trafiku në rrugë, pastaj ditën e tretë e vonon një dhimbje e lehtë në këmbë, duke e bërë të ecë ngadalë, në të katërtën e vonon detyrimi për ta çuar të birin tek gjyshja dhe kështu do të gjendet çdo ditë një shkak që të vonohet. Kjo nëse drejtori e pranon justifikimin e ditës së parë, e nëse nuk e pranon dhe ndëshkon, çështja e tij rregullohet menjëherë qysh herën tjetër. Njeriu me këtë lloj personaliteti, nëse përpiqet të ndrejë orare dhe të bëhet korrekt, programi i tij i fshehur në vetdije do t'i thotë: ti vonon gjithmonë. E nëse ndodh që bëhet gati mjaftueshëm para orarit, ky programim i brendshëm i tij përpiqet të gjejë një shkak për ta vonuar. Për këtë arsye, ai ka nevojë për një trajtim të gjatë. Personaliteti tragjik. Ekziston një lloj personaliteti i cili e shikon jetën e tij si një zinxhir të gjatë ngjarjesh tragjike. Këtë, nëse e pyet si je, do të dëgjosh një rëke ankesash. Si është zbritur rroga nga që drejtori e përsekuton, dhe se djali i tij është shumë i sëmur, dhe se gruaja e tij ja nxin jetën me kërkesat e saj që nuk mbarojnë kurrë. Pastaj konfliktet me të ëmën. Gjithashtu, nuk ka mjaftueshëm para për t'ju përgjigjur kërkesave të familjes. E nëse punët e tij ecin siç duhet për një farë kohe, nuk vonon shumë dhe jeta e tij kthehet sërish plot probleme. Largohet nga puna ose arrestohet gabimisht. Personaliteti që i ndodhin gjithmonë aksidente. Këto persona janë të prirë të ndodhin aksidente të llojeve të ndryshme, duke filluar nga rënje nga shkallët, duke kaluar te plagosjet që ndodhin gabimisht në rrugë e duke mbërritur tek aksidentet me makinë. Personaliteti që ndihet gjithmonë i sëmur. Ky lloj personi ankohet çdo mëngjes se është i sëmur. Gjithashtu ankohet sapo të gjejë rastin e përshtatshëm për të thonë se është sëmur, ose ankohet për gjënien e tij jo të mirë shëndetësore, atëherë kur ndjen nevojën për të tërhequr vëmendjen e atyre që rrethojnë. Personaliteti kryelart. Personaliteti ky që e mbivlerëson veten. Ai ndjen se është një person i pazëvendësueshëm. Ai mendon se nëse mungon në punë, askush nuk do të mund ta zërë vendin e tij.
dhe se gjithçka atje do të kthehet mbrapsht. Duke ju bërë kurioz që t'i lexoni vetë këto tipe personaliteti, po kalojmë tek një temë tjetër. Kur guxojmë të ballafaqohemi me frigrat, ato shuhen. Imagjinata luan një rol pozitiv në jeton tonë. Ajo i madhëron ëndrat tona, na bën të hyjmë në atë botën e bukur në të cilën gëzohemi dhe të përjetojmë në imagjinatën tonë atë jetë të begat të cilën e kompozojnë ëndrat tona. Por kur ndiqemi bukur, nuk duhet të na bëjë të harrojmë rolin e vështirë të cilin ndoshta luan imagjinata në jetën tonë. Ajo i zmallon mendimet dhe përfytyrimet, duke bërë që ato të jenë shpeshherë shumë më të mëlla se realiteti. Nëse nuk e kemi kujdes këtë rol, i cili ndoshta ndikon shumë tek ne, kur ne mendojmë për gjëra që kemi frikë, apo për një gjë që mund të na ndodhë, do të befasohemi nga imagjinata, e cila e shumëfishon këto frigra, derisa arriti bëj pothuajse si një det i madh, kur na duket se po mbytemi nëse afrohemi pranë tij. Por, sa po marrim guximin dhe afrohemi pranë tij, ai avullon, taman sikur të ishte një mirazh që syt tanë shikonin. Por që në të vërtet nuk ishte asgjë. Kur i mbledhim forcat dhe guximin dhe vendosim të përballemi me një problem, ai venitet dhe ne e kapërcejmë atë. Dhe vërtet, ky guxim do të na ndihmojë ta ndiejmë se të gjitha vështirësitë mund të kalohen, madje me shumë lehtësi. Ne qëndrojmë në mëdyshje për t'ia treguar një kolegu ton lajmin se kemi humbur një sasi të madhe parash. Por pasi ja themi, ndoshta ai reagon në një mënyrë shumë të bukur, duke thënë: "Të Zotit janë çfarë ai ka marrë, dhe të ati janë çfarë jep, dhe ne të Zotit jemi dhe tek ai kemi për të kthyer gjithsesi në fund." Madje, edhe nëse ai reagon keq, ankohet e mlefoset dhe shpreh hapur zemërimin e tij, do të ndihesh mirë nëse ti përpiqesh ta ndihmosh të qetësohet dhe t'i kthehet stabilitetit. Kur ballafaqohemi me çfarë kemi frikë, frika venitet dhe situata kalon. E atëherë zbulon se e kishe smëlluar shumë parashikimin tënd për ndikimet negative të kësaj situate. E do të thuash ashtu siç thonte Mutën e Bi: "Gjithçka që nuk është e vështirë në shpirt, është e lehtë për të kur ajo të ndodh." Kufizimet. Sido që të mendoni se do të keni sukses ose jo, ju keni të drejtë. Henry Ford. Për sa u përket aftësive tona për realizimin e qëllimeve që kemi, ne jemi njëri prej këtyre dy personaliteteve. Ose personi optimist i cili i shikon se është i aftë t'i realizojë ëndrat e tij dhe thotë: "Do të mësoj dhe do të bëj çfarë më kërkon kjo gjë." Ose jeni personi pesimist i cili nuk mëson që i lën rastet të shkojnë kot dhe që nuk punon me seriozitet, ka që mendon se ai nuk ja vlen. Dhe më e çuditshmja është se profecia e tij realizohet. Personi i parë do t'i vjel frutët e mendimeve të tij, të cilat i përfaqëson. Dhe suksesi për të do të ketë shije më së të mrekullueshme. Ndërsa pesimisti do të vrapoj të aratiset nga përgjegjësia dhe mund të që të fitoj dhe mshurinë të tjerve, sepse të paraqiturit si i dobët dhe i pamundur është një mjet i zgjuar dhe mjaft bindës, por se kështu, ai nuk do të arri asnjëherë suksesin që dëshiron. Dëgjues të dashur, me këtë erdhëm në fund të emisionit edhe për sot. Miru të gjofshim në emisionin e radhës.